Sportet a kanë gjini, shumë femra dali në ring, shumë femra janë kampione në karate e shumë të tjera shkëlqejnë atletik. E futbolin e përcjellin ato? Në vendet ku futbolli nuk është i zhvilluar, ato e urrejnë këtë sport, përkundër meshkujve që një pjesë e madhe tyre janë të shmendur pas futbollit. Nëse uleni bashkë për të shikuar një ndeshje futbolli, ka shumë gjasa që sipas reaksioneve të turmës, bashkëshortja juaj të jetë kurioze dhe të fillojë të bëjë pyetje, shumë pyetje. Por ju çfarë duhet bër? Duke i informuar atë, ajo do të rrisë një rritje saj mbi futbollin dhe mërzitja e saj do të largohet gradualisht nga ky sport. Të ndruar shikues, përshëndetje, jemi drejt për drejt në stadiumin Camp Nou të Barcelonës për pak çaste. Florim Canolli është komentator sporti i cili ka vizituar gati çdo stadium në Kosovë dhe Shqipëri dhe ka shumë përvoja që tani do t'i ndajë me neve. Realisht, duke qenë komentator i cili ka vizituar gati të gjitha stadiumet e Kosovës, gati jo, por gjitha, rezulton se është një interesim më i vogël. Ndoshta kushtet nëpër stadiume bëjnë të vetën, sepse për cilësi nuk bëhet fjalë, nuk është se shkojnë femrat për të parë futboll cilësor. Gjithsesi, në krahasim me futbollin e Kosovës, në futbollin ndërkombëtar ka më tepër interesim. Pjesëmarrja e femrave nëpër stadiume dhe tribuna është e rëndësishme, sepse e zbut ambientin në mesin e tifozëve. Nuk ka rëndësi nëse e një femra futbollin apo jo, pra nuk është në rëndësi që të futet në gjëra teknike, nëse është penal apo nuk është penal. Gjithsesi, ajo që është në rëndësi, pjesëmarrja e femrave në stadium edhe zbut ambientin në mesin e tifozëve. Pra, unë jam i sigurt që një tifoz nuk shon edhe nuk fyn nëse një femër është afër tij. Edhe të dashurat e futbollistëve apo gratë e tyre nuk janë edhe as të pranishme në përndeshjet futbollistike që zhvillojnë futbollistët. Shumë pak, mendojon shumë pak, të paktën nga ajo që kam arritur të shoh nëpër stadiumet e Kosovës, sidomos për dallim nga ato ndërkombëtare. Jemi dëshmitar se nëse shohim në ndeshën ndërmjet Milanit dhe Interit në Itali, ato pjesën VIP kanë një numër shumë të madh modeleve të femrave të ndryshme, qoftë futbollistëve, por qoftë edhe fytyra publike. Gjë që nuk ndodh në Kosovë, ka një numër shumë vogël që të vizitojnë stadiumet tona. Nuk ka realisht për momentin nuk ka kushte që femrat të shkojnë, edhe të shohin një ndeshje në mënyrë komfortore të futbollit. Megjithatë, kjo nuk është ndoshta një arsye, sepse fundit kur e ke dëshirën për me pa një lojë futbolli, atëherë edhe kushtet nuk është të këshyren në bashkë me detaje se si janë. E lojtarët për çdo gol që e shënojnë e kanë nga një dedikim qoftë për të dashurën apo për ndonjë antar të familjes. Duke qenë tribun, jo vetëm bashkëshortja ose dashur, por edhe pjesëtar tjetë familjes është një motiv më tepër për të arritur një sukses në lojën e futbolit, sepse zakonisht lojtarët kanë një dedikim për atë gol që shënojnë. Dhe kur shënojnë mund të shohin tribun, të ne fatkecisht rallë shohin tribun, shohin në kamerat tona dhe bëjnë atë dedikimin e tyre, qoftë me një puthje, qoftë me një puthje të gishtit të unazës apo diçka e tillë. Dhe krijohet një atmosferë shumë më mirë, po mendoj, edhe një motiv më tepër mbase mund të jetë edhe për vet atyre që i dedikohet ai gol. Nëse jeni duke lexuar në internet apo ndonjë gazetë një artikull mbi futbollin apo ndonjë sport tjetër, përpiquni ta ndani me bashkëshortën tuaj. Është vërtet se kam pak informacion sa i përket lojës së futbollit. Mirë, po interesimi i tyre është i vogël. Sigurisht që kishin interesimi pak më i madh. Por të mësuar për futbollin, kjo
do të ishte shumë më e lehtë pastaj edhe për të informuar femrat se si luhet futbolli apo se si shikohet futbolli gjatë kampionateve botërore apo europiane, ka një lloj konflikti mes femrave dhe meshkujve sa i përket lojës së futbollit, sepse meshkujt për një muaj sa zgjat ai event janë totalisht të përqendruar te futbolli dhe ajo që ndodh. Kampionatet botërore dhe europiane kanë dëshmuar që kanë ngritur nivelin e futbollit të femrave, pra interesimin për futbollin dhe ka vazhduar ndoshta edhe në vitet e ardhshme. Po ashtu edhe prezantueset e sportit janë të nevojshme në debatet ku flitet për futboll dhe në përgjësi për sportin. Duket më interesante definitivisht. Është një trend që e ka përforcuar jashtëzakonisht shumë super sport që në prezantimet në gjitha studiot gati tjenë femra. Kështë të thanë të futemi në gjëra teknike, se si kjo, se si ajo, sepse janë vetë analistët aty që mund të akryjnë atë punë, me gjitha të është një tendencë për të ndryshuar një loj ambienti dhe për të promovuar femrën në sport, të gjithë dhe dim që femrat të kërkojnë vëmendje. Edhe duke qenë kështu, kombëtare e shqiptare ka një vëmendje maksimale për momentin dhe është një mundësi e mirë që në base disa prej tyre dhe të promovoj vetën duke qenë në stadion. Po si ta ndryshojmë këtë gjendje dhe çfarë do të shtyhen te femrat që të shikojnë futboll? E para punës mendoj që janë kushtet të cilat duhet të krijohen për stadiume për të parë ndeshje futbolli. E dyta dhe vendosimi vet tifozëve të shumtë, meshkujt të cilët janë aty dhe të cilët shpesh herë bëjnë fyrje, të cilat nuk janë as pak të hishme, sidomos në prezencën e një femre. Pjesë VIP ku femrat gjithsesi kanë një dëshirë të veçantë që të jenë atë pjesën e VIP-s, vetë fjala i tërheq ato dhe janë ndoshta edhe vetë drejtuesit e klubeve të cilët duhet mendojnë në këtë aspekt, sepse vetë prezenca e një numri të madh femrave mund të shtojë numrin e meshkujve të tjerë, të cilët mund të jenë prezent për të parë ndoshta ndonjë femër të bukur ose diçka e tillë nëpër stadiume. Ajo që mund të ndikojë pastaj për të mirë në këtë aspekt është edhe vetë loja e futbollit. Unë mendoj që ka femra të cilat vinë për të parë muskujt e futbollistëve atë, por nuk besoj se mund të shohin edhe fytyrën e tyre sepse për shkak të energjisë që shpenzojnë atë, shpeshherë nuk janë të atillë si janë edhe në pjesën jashtë stadiumit. Ka një lloj tendence për të pasur një numër më të madh femrave në stadium, sigurisht presim përmirësimin e kushteve, presim edhe interesimin e vetë femrave më të madhe që t'jenë aty dhe të përkrajnë, e qoftë idhujt e tyre, le të themi, qoftë edhe një pjesë tjetër që mund t'jetë familjar apo diçka e tillë. Urojmë që në të ardhmen e afërt stadiumeve të Kosovës të mos ju mungojnë tifozët femra. Yeah.